Horoskopi mujor për muajin prill 2021. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publia Alp duke bërë subscribe. Bricjapi, dashuria, është koha më e mirë për të qeshur ose për të cekur dhe për të përcaktuar marrëdhëniet për të shlodhur në një shoqëri më të mirë. Muaji i prill, për këtë shenjë astrale është një pushim i mirë i këndshëm i cili do të jetë plot tension, por të paktën deri në dekadën e dytë. Diçka do të ndryshojë tashmë dhe komunikimi do të bëhet më i vështirë duke marrë marrëdhëniet më të komplikuara, dhe ndërsa biçarët do të jenë enigmatik dhe do të luftojnë për të krijuar kuptime harmonike. Në aspektin profesional, pra në punë për këtë shenjë astrale për Bricjapin, në këtë muaj Bricjapët do të kuptojnë se sa miq të rëndësishëm janë ndihma madhe që do t'japi në përballje me situata të caktuara, edhe pse nuk do të jetë lehtë që ju të delegoni disa nga përgjegjësitë tuaja, megjithatë do të jeni të qetë sepse e dini se çfarë tashmë është më e mira në duart tuaj. Kjo do të lehtësojë mbi ngarkesën tuaj profesionale për atë punë dhe do të bëjë që të ndiheni më të lehtë për të arritur qëllimet tuaja objektive.